Frutat perimet, bulmetet, tregtohen nga shitës ambulant në rrugë, jashtë kontrolleve të institucioneve të sigurisë ushqimore dhe pushtetit vendor. Situata bëhet më shqetësuese kur jashtë standardeve tregtohet edhe peshku. Ky është tregu i urës vajgurore në Berat, ku mungesa e kontrolleve i ka hapur rrugë shitjeve jashtë kushteve higjienike. Po ja vetë shikoni, shumë keq. Sidomos bulmeti njerë, shkeq fare aty. Mes rrugës, në për Baltra. A ju lutim qeverisë të vendohet të mejtoj për neve, për poplin, për të gjithja, se shdo gjë karën, e mbi shumë, shumë vështirë. Edhe në tregjet ekzistuese, kushtet lënë për të dëshruar, mungojnë investimet, inspektimet dhe kontrollet e sigurisë ushqimore. Vëzhgimet e bëra nga Oranjost në tregjet në vend, evidentojnë problematika të mëdha me higjienën, por autoriteti kombëtar i ushqimit heshtë në vend që të inspektojë dhe të marrë masa për të frenuar aktivitetet të tila pa garantuar cilësinë për konsumatorët.